Në qytetin e Durrësit është zhvilluar ceremonia e rivarrimit të eshtrave të dëshmorit Atdheut Agron Dragoi, ceremoni kjo që organizua nga Këshilli I Qarkut të Durrësit dhe Komanda e Forcave Detare. Agron Dragoi ra në krye të detyrës në vitin 1997 në qytetin e Përmetit në moshën 23 vjeçare, kur bënte pjesë në strukturat e Forcave Detare I stacionuar në Durrës. Ai ka rënë në krye të detyrës më 23 korrik në qytetin e Përmetit, kur një grup banditësh të armatosur, të cilët nisën të plaçkisnin tregtarët e vegjël të qytetit hasën në kundërshtimin e tij. Pas shpalljes dëshmorit Atdheut, eshtrat e tij u zhvendosën nga varrezat e qytetit të Përmetit për të vendosur në mauzoleumin e dëshmorëve në Durrës. Fillimisht u zhvilluan homazhe në hollin e Pallatit të Kulturës, ku krahas anëtarëve të familjes morën pjesë edhe drejtues të organeve të pushtetit vendor. Në ceremoninë e rivarrimit të eshtrave u theksua vendosmëria për të nderuar kujtimin e bijve dhe bijave që u flijuan për të mbrojtur jetën e qytetarëve të tjerë. Vendosim kronën me lule dhe kemi përshtypjen e imazhit të dëshmorit janë disi larë. Në fakt, çdo kohë ka dëshmorëve, ka njerëz që sakrifikojnë jetën e vet për të mirën e Atdheut dhe të njerëzve të tjerë. Ne sot së bashku po vendosim përgjithsisht një djalë të ri që në kulminimin e vet dha jetën e vetë për të njerëzit e thjeshtë. Ne sot vendosim përgjithsisht në vajzat dëshmorëve, së bashku me dëshmorët që dhanë jetën për qlirimin e vendit. Në dy të kohë, japim dhe mesazhe tjetër sot me veprimin që bëm, në formën e eshtrave të agronit, në varrezat dëshmorëve që qeveria në të gjitha nivelet e saj respekton veprën e njerëzve të shuar, i vendos ato në altarin e paharruar ose në varrezat e dëshmorëve që është monumenti kryesor më I madh ku simbolizohet vepra e gjithë bijëve dhe bijave që luftuan për shërimin e Atdheut, por edhe për ndërtimin e tij dhe në të njëjtën kohë në emrin të pozicionit të strukturës që unë profesor duke falendëruar familjen, duke falendëruar organizatorët ku bëjmë pjesën e duke falendëruar ju që jeni ose ju siguroj që përpjekët të orë dhe të tjela që vitet prapshme mos të kemë, me gjithë të në gjithë të po të vlerësohet qdo akt heroik I qdo qytetari. Pas fjalëve të mbajtura, u bë edhe rivarrosja e eshtrave të dëshmorit Agron Dragoi.